Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, do të flasim për zhvillimet e fundit të politike, pas tensionit të një dite më parë në kuvend ka pasur një sër reagimesh, ne kemi përcjell reagimet e trupit diplomatik të akredituar në Tiranë, disa prej ambasadave më të rëndësishme, duhet sjellë në vëmendje një reagim të një dite më parë të kryeministrit Rama, zjarrvënje për të kthyer në gropën e shkuar, teksa ka pasur gjatë ditës së sotme edhe reagim të ministrit të drejtësisë Manja, teksa në fakt e vë theksin edhe tek mosbindja civile, sipas ti është lajthitje pikërisht kur vendi hyn në procesin e negociatave, madje sipas tij për mosbindje civile nuk parashikohet përdorimi i mjeteve të forta, benzinës dhe shkrepsës. Ka shkuar edhe më tej, duke e cilësuar një akt rrugëtorie të Zotit Berisha për hallet e tij sipas Manjës, ndërkohë që Saliu është topi, Saliani dhe shokët janë mishi. Kam kënaqësinë të kem në studio për të ndalur tek këto zhvillime deputetin e Partisë Demokratike Xhelal Nisiu, mirë se erdhët në Breaking. Mirësugjeta, të falenderoj për ftesën. Ka pasur një sër reagimesh, por le ta nisim me deputetin, është një herësh edhe ministër, por i qarku të Dibrës. Po besoj që mish për top do shkoj Manja, siç kanë shkuar edhe shumë kolekti, dhe nuk do të jetë e lartë, jo vetëm për shkak të dozës 184 që kishte në zgjedhjet e Dibrës bashkë me kryeministin, por edhe për shkak të skandaleve të pafundme të kësaj mazhorance në këto 12 vite. Kështu që jam i sigurt që fatin e të tjerëve do të ketë dhaj të asaj të ti subjektit të asaj qeverie. Nesër Zoti Mësiu do të mbledhet sekretariati i etikës, socialistët kanë kërkuar përjashtim për 24 deputet, është edhe emri juaj në këtë listë, teksa nga ana tjetër policia e Tiranës bëhet me dije se ka referuar në SPAK materialet për 23 deputet. Këtu mungon kolegu juaj Paloka. I druheni një procedimi penal pas asaj që ndodhi një ditë më parë në kuvend? O, jemi mësuar me këto në 6 muajt e kaluar. Kështu që nuk ka asnjë gjë të re, nuk besoj që SPAK-u të merret me këto gjëra ordinere apo gjestet të cilët nuk duhet gjën asë një loj vendin me morën e qytetarve. Thelbi besoj për reagimet djeshëm nuk ka të bëj fare me simbolikën e 10 apo 15 karrikeve, por dita djeshme ishte një reagim i cili kishte në kompleksitet një sër skandalesh që ka bërë kjo qeveri i spari, po ta kujtojmë në vetëm seancën e kaluar, që kështë të bënte me Gjaçkën pas ardhjes për studiti të shkresës zyrtare, sepse shkresa parë mbajt për më shumë se sa një vit në zyrtaret e kryesisë kuvendit dhe nuk kaloj fare në parlament, u detirua gjykata kushtetuese për cilë një shkresë të dytë dhe si asë njëherë tjetër që ato janë grusht bashkuar rreth partisë, ato u lanë të lirë në thonjza, por në fakt e hedhen poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese, pra që do të thotë që tashmë nuk është gjykata kushtetuese ajo që vendos, por është grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Së dyti, kulmoi, po themi, dhe me jo vetëm arrestimin, por edhe burgosjen politike të deputetit Saliani, është rasti pa precedent që s'ka ndodhur në 33 vite që dikush të arrestohet dhe të dënohet, po themi, për shpifje publike, edhe sikur të kishte qenë shpifje, por besoj që çdo qytetar shqiptar e din që nuk ishte shpifje, se po të shohësh vetëm produktin që ka ardhur për shkak të atij dënansimi, që vllai i gjafës shkoi dhe bëri burg sepse ishte dënuar me 7 vite 4 muaj në Itali, dhe ndërkohë gjafa u detyrua për dhënë dorëheqje nga posti i ministrit. Dhe ngjarja që ndodhi me Salianin është po prapë pa precedent, sepse jo vetëm që të dënojnë, por nuk bëjnë dhe formalizimet më normale, po themi, me parlamentin. Dhe ju kujtoj dhe rastin Berisha, ku në të gjitha rastet ku një deputet shkon për hetim, normalisht merret lejin nga parlamenti dhe për Berisha nuk u marrë dhe Berisha duke pretenduar për këtë rast, sot është, po themi, me arrest shpije, po prapë pa precedent. Dhe rasti Saliani, të gjithë, po themi, personat të cilët kanë dijeni mjaftueshme, po themi, por dhe ne si deputet duke lexuar, po themi, rregulloren e parlamentit,
është minimalja edhe pse vendimi, po themi, ishte i paligjshëm, duhet që të certifikohet vendimi i gjykatës, pra duhet vi vendimi i gjykatës në parlament, dhe ndërkohë do të jetë komisioni mandateve ai që bën, po themi, certifikimin apo marrjen e vendimit për heqjen e mandatit. Është absolutisht antikushtetues, po themi, edhe ky rast, sepse djenë seancën e djeshme me votat e mazhrancës ju ndërpre mandati, pra çfarë thotë që është shkelur dhe një drejt kushtetuese, sepse ai duhet merrte vendimin, duhet bërë ankim. A nuk është ky një proces formal pas një vendimi të gjykatës së formës së prerë? Edhe sikur formal tjet, krye formalitetin. Sepse Saljani është më tepër që kështë e deklaruar që unë do të respektoj, po themi, vendimin e gjykatës dhe ndërkohë ti zbato formalitetet e parlamentit. Pra, mazhoranca, jo vetëm që shkel ligjin, po tenton në çdo moment për ta irrituar opozitën dhe ndërkohë për të treguar që këtu vendos unë. Pra, po ta shohësh të njëjtën si e bën kryeministri, dhe kryeministri nuk është hera e parë që bën. Ju kujtohet në një emision televiziv ishte kryeministri kur në një orë të caktuar po tregonte në lidhje me ish kryetarin ose kandidatin, por që u doli fitues Beleri në Himar, që do të arrestohet, dhe fiks një orë pasi mbaroi emisioni ai u arrestua. Ju kujtohet po prap që me datë 12 shtator në seancën e vetme që erdhi pas 6 muajsh, sepse do t'i djegim mandatin për mosardhjen ndoshta në parlament, dhe pa asnjë arsye ju drejtua Saljanit dhe tha që ti po justifikon me raporte mos shkuarjen në gjykat dhe ti do të dënohesh. Pra, çfarë thotë që sistemi gjyqësor tashmë e dirigjon kryeministri, dhe fiks brenda një jave ndodhi, po themi, mbledhja gjykatës dhe ndërkohë lënia në fuqi e dënimit shkallës parë, dhe të mos harrojmë që prokuroria në shkallën e parë është prerur, po themi, për punë në komunitet, ndërsa gjykata ose gjyqtari i asaj çështje kërkoi, po themi, një vit heqje lirie dhe 5 vite heqjen e të drejtës ushtrimit funksioneve publike. Pra, ka një dirigjim të sistemit të drejtësisë dhe veprimeve që kryen në parlament që kanë vetëm një, që është Edi Rama, dhe ndërkohë të tjerët janë thjesht zbatues të asaj, siç ishte edhe reagimi i ministrit Brendshëm, i cili fliste më keq se sa në kohën e Enver Hoxhës se kush ishte krimi, a thua se çfarë kishte ndodhur në Shqipëri, dhe mjafton po të shohësh, po themi, në parlamentet e vendeve të bashkimit evropian, pse po të shkuar, po themi, edhe deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të parë reagimet që ndodhin, dhe aq më tepër reagime të cilët nuk e kanë këtë çështje, kur një deputet thjesht se denonson, sepse opozita vetëm denonson. Ju sigurisht, ju e shihni të legjitimuar reagimin që keni bërë një ditë më parë në kuvent. A do të vijojë me ritme të tilla, në përmasa të tilla, apo do të shkojë dhe më tej reagimi i opozitës në vijim? Me patjetër në dallim nga herët e tjera, pra në momentet